apology here to us. Because you didn't congratulate us for the peace deal that President Trump made between Albania and Azerbaijan. I'm sorry for that, Yeah. So, and you worked very hard. Chicken ate once. You worked very hard, and you were so interested to have peace, and you were obsessed about Armenia, and you didn't thank Trump for Albania. Kjo pra është deklarata apo shakaja e cila ka bërë xhiron e botës midis presidentit francez Macron si dhe presidentit të Azerbajxhanit bërë nga Edi Rama. Në fakt Edi Rama nuk e ka vërë të parë që kruhet me presidentin dhe kandidatin për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump. E ka bërë këtë edhe herën e parë kur dolin në CNN dhe përforcoi edhe në mediat shqiptare se Donald Trump është një rrezik ndërkombëtar nëse zgjidhet president. Po pse e mban këtë qëndrim Edi Rama? Për të bërë protagonistin? Jo. Për mendimin tim, Edi Rama, ose më saktë, në këtë gjitha këto veprime është George Soros me zërin dhe me fytyrën e Edi Ramës. Ka një shprehje shqiptare e cila thot: jep 5 lekë ty në valle, jep 10 dhe nuk del dot. Kështu dhe Edi Rama është i kapur në çarkun normal të familjes Soros, e cila është burimi i fuqisë së pafund dhe të pambarim të Edi Ramës për sa i përket politikës. Është kjo mbështetje e cila e ka bërë atë gati sultan në Shqipëri, duke marrë të gjitha të drejtat dhe të gjitha pushtetet që ekzistojnë në një demokraci jo reale. Pra, sipas mendimit tim, të gjitha këto veprime të Edi Ramës, sepse edhe veprimi i fundit është i regjistruar nga ai, është i shpërndar nga ai, pikërisht për bërë këtë efekt të cilën, për të qenë të saktë, ja hariti. Ja hariti sepse objektivat që ati i japin nga familja Soros duhen zbatuar pik për pik. Nuk ka rëndësi se veprimet e tij politike, të cilat janë për mbrojtjen e interesave të tij thjesht personale dhe familjare, dëmtojnë marrëdhënien midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë. Kjo, ashtu sikurse edhe për Edi Ramën, por edhe për politikanët e tjerë, nuk ka rëndësi fare. Rëndësi ka, le të shkojë Shqipëria, le të përplaset Shqipëria diplomatikisht, ekonomikisht dhe në ushtarakisht me fuqitë e mëdha të cilat kanë siguruar ekzistencën e kombit tonë. Rëndësi ka që familjet Rama, Berisha, Meta e të tjerë të jenë komfort dhe të realizuar në pasuritë e tyre të pafund, të cilat ja vjedhin këtij populli në mënyrë sistematike. Kjo pra është analiza ime lidhur me këtë situatë apo me këtë shaka bajate, të cilën ai e bën në sy të presidentit Macron dhe në fakt, siç e thash në fillim, nuk është Edi Rama, është George Soros me zërin dhe me fytyrën e tij. Bashkë mirupafshim në emisionin tjetër.